Është përcjell për në banesën e fundit Tushë Osmani, 50 vjeçaria e vet flijuar mbrëmjen e së mërkurës në Vor. Tragjedia e 15 marsit të vitit 2008 ishte fatale pasi i mori jetën vajzës së saj 19 vjeçare, ndërsa 2 vite më pas edhe bashkëshorti Gazmend Osmani do të vetvritej për shkak të depresionit. Nga të dhënat e policisë mësohet se 50 vjeçaria konsumoi një sasi fotoksine dhe vetëm 2 orë më pas ndroi jetën në spital. Myrteza Dani, vëllai i së ndjerës, tregon momentin ku mori vesh lajmin. Nuk e di, në erdhi si bom, kur e mora vesh, më lërë mund që motra është e urgjenta, u të rëndita shumë, edhe unë nuk e mora vesh si erdhi këpo. Jo, shenjë vetëm që ka pas kriza, kokës e shpesh herë u smur të rritë pa ndjenja, gjithmonë. Nga që rritë menja të goca dhe të burit. Të pranishmit në ceremoninë e varrimit ishin miqet e afërm, por edhe përfaqësues të Partisë Socialiste. Në një prononcim për median, Lindita Nikolla e cilsoi Tushë Osmanin si një tjetër viktimë të tragjedisë së Gërdecit. Gërdeci vazhdon të vras, edhe pse po kanë kaluar afro 5 vite nga ai shpërthim i tmerrshëm i korrupsionit që mori jetën e 26 shqiptarëve të pafajshëm. Gjatë gjykimit të njerëzve që shkaktuan atë tragjedi të tmerrshme, bëri që t'ikte në trishtim edhe bashkëshorti dhe babai i Resmies. Mungesa e përkujdesit dhe solidaritetit ndaj familjeve të thjeshta për dhën drejtësi, për dhën kujdese për kujdes, vret akoma, vrau edhe nënën e gjorë që sa po e përcoldon. Shoqet e Tushë Osmanit rrëfejnë për anjë report detajet nga mënyra se si ajo jetonte, pas këtyre fatkesive e deri në ngjarjen e së mërkurës mbrëma. Dje për shëmbull, në ora 1:30, unë fola me Tushë, asa i prend dritat të qezit, edhe i thash Tushë mos u mërzit, dhe do përpishemi që ti lidhim prap, si gjithë shqiptarët që i presin dhe jashtë. Ndërkohë në dartë mora vesh për tragedin që bëri Tushë, prap nuk më besohet. Halle dhe problemet për sëri të vetat i dija jo, përse arriti deri këtu, ndoshta lodhja, e kësaj tragedie të madhe që ka kaluar që nga 15 Marsi e deri tani nuk arriti ti përballonte. I them Tushës, ndoshta më dëgjon nga lart, më dëgjon në parajsë atje ku është ajo tani, dhe i them ku e le Kristi? Pse e bëre gjithë këtë? Ku e le Denisi? Një dritësyri kishte një djalë. Gjithmonë i thoshe që duhet bëhemi të forta. Ti ke një arsye më shumë, i thoshe që të bëhesh e fortë për gocën që të ka lënë, që ta la amanet. Dhe këto kanë qenë bisedat që ne bëmë. Edhe e zhgënjur gjatë gjithë kohës, o Zamira, qa do bëhet me ne, pëse qa do thonë, qa po thonë gjyqet. Këto kanë qënë bisedat që bëbim zakonisht me ato, dhe ishe edhe e zhgënjur, duke parë dhe vendimin gjukatën e shkallës parë, me i fjanë, filloj zhgënjimi, na u vra shpresa në familjarve të Gërdecit. Ne, për herë që takohesim dhe takohemi njëra tjetër, ndajmë halet e përditësme, mundohemi me fjallë të ndimojmë njëra tjetër. Unë nuk është edhe aq me detaje, po që për fëmijën, për mbesën e pyesja shpesh,